pyetja për këtë javë, tema është fushata e partive politike në diasporë. Kajke Brenjani, kajke në vaj, loti, loti, nuk ja pritke, edhe ke qysh, nuk e patëm edhe na këtu në Gjermanini kryeministër si ju. Ka nevoj me ushtri partia jonë edhe atje. Shkovan këtë, si ma mirë, thashë, soj këmë bërë, sa 40 euro. Thashë, që 500 euro, copja qita, tha nuk kemë të atima. Diaspora jonë, e kështë pas vetë një Nasradinin. Ka, me Nasradinin jetë të desh në hapë në misionin. Gjermania nuk është mësi për para. Me të gjithë! Që, me të ratur. Që me të ratur shpi shpiti militantë. Qështë të bënë të qëru mundë, dhe shpi bënë qështë të ka njëherë. A e dhe në qësh janë këto partitë opozitare? Do më thonë, të bëjnë një ndërë, të lypin dhe tjera. Denis, apeli dhe rrymen! Jo, jo, a? Apeli dhe rrymen! Dorë zemër pak i dhonë shumë vetoni, po s'kemi që kam i bose. PDK. Për Norvegji e kemi 100%, kjo është e sigur. Mas ne, për këto... Normal, mësivëtofshin me që të ju kush ka me vëtu. Në dërkos, në alë. Hesit të se pasha zët! Shemni! Shemni! Shemni!